Korrupsioni në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në Forcat Armatosura kishte mbërritur në nivele kaqshqetësuese, sa kjo ishte bërë shqetësimi i madh për Shqipërinë si vend anëtar i NATO-s. Kështu ka deklaruar Ministre e Mbrojtjes Mimi Kodheli gjatë një interviste për Gjermanin Dolce Welle. Ministre e Mbrojtjes tha se korrupsioni dhe abuzimeve në këtë institucion duhet t'i jepej fund, ndërsa është ndalur edhe te kallëzimi penal i dorëzuar në prokurorinë ndaj ish-ministrit Arben Imami. Sipas saj nuk është i sigurt nëse ish-ministri Imami ka qenë në dieni të gjitha kishpërdorimeve dhe abuzimeve që pretendojnë nga qeveria, por pavarësisht kësaj, ajo thekson se ministria është përgjegjëse përpara ligjit dhe padyshim që përgjegjës moral për çdo gjë që ndodh në dikaster është ai që e drejton. Më tej Kodheli ka deklaruar se qeveria Rama ka marrë të gjitha përgjegjësitë për ta çuar përpara këtë vend, por korrupsioni është një gangrenë dhe duhet të vinte një ditë që këtij korrupsioni t'i thuaj stop. Refuzimi i armëve kimike është cilësuar nga ministre si një vendim i vështirë ndërsa shtoi se përgjigjja e dhënë nga qeveria tregoi se jemi të hapur për t'i përgjigjur kërkesave të shoqërisë shqiptare. Duhej të kishim sqaruar opinionin publik për riskun, apo lidhur me mundësitë që Shqipëria kishte për të qenë pjesë e këtij procesi, por ne morëm një mësim më të madh. Kuptuam se sa emancipuar është shoqëria shqiptare dhe padyshim një herë re fryu mes qeverisë së re dhe opinionit të shoqërisë shqiptare përfundoi ministre e mbrojtjes Mimi Kodheli.